Po zoti 13 vjet e gjetë burrin. Sa që tash më duk në modha. Jo që ta jeni metër në zhjet. Po ngam viç pa. Kur jena te Semi Dubajit edhe te Fatmir Reshica, unë tham janë dy persona që kanë zemrën shumë madhe. Ku ka lidhje me bamirësi, me humanizëm, këto dy janë njerëz të parë. Fjalët janë pakta për ta. Përshëndetje. Jeni çifti më i përfolur në rrjetet sociale. Çush je Vlan? Mirë vallaj, ti çush je mirë. Lauri çush je? Mirë, Po shumë më i burrë zos ho. Ja, Ngam. Aftoft, a burrin me kaftorit e kia. Grajlic. Greshka? Grajlic. Realisht. Çka është grajli? Grajlic. Grajli. Kurse pas nani? Ngam. Keni arë për Gilani së në Prishtinë? Po vallaj, kena arë mushetit pak, me po pak. E dim se jo të Gilanit, vini pak si trollaft në Prishtinë, e din? Sa shumë. E di se s'keni autostradë. A vini trollaft se në këthesa, të këshirë. Ngam. Qka ju ban juve dëve mu kanë këtë qift që jeni shumë? O vallaj me zërat të mojtën. Jo peshë! Jo! Për ata që jo të të mojtë me zërë, hajde po që shta pas ka shti, krahin edhe... Ma të kështa laune. Blion, jeni qifti ma simpatik që sa ju këna pona. Për haj shpia, inshallah e gëzoni, urime edhe gjinia e djalit, e bebës, kur keni me lindë? Në maj, që të Në maj. Inshallah, me një maj, pas kime me kall një zjarë. Kësmet. Blion, qka po të nreqnusja me hangër ma me knatësi? Ku që heqë. Unë e mërin drejt që kësonja se kjo kur së më drejt. Seriosisht? O, pishtot dhe dejnë 5 punoj si të kësejna i drejt që kësonja. Jo, se kjo s'ka vakse në TikTok. Saj do të mi bëhe. Ngam. Qka ju ban juve dëve mu kanë këtë që jeni sot, këtë që? Valloj, pa i gore, pa ku bëmi a i gore, dashnia, respekti që kena njëni tjetërit, gjelëzi nuk kena shbomi në TikTok, po dashnia dhe respekti që kena njëni për tjetërit. Jo, 17 i bo prindër. 19 i këmë posën, 17 Laurita kër u bo prind, kër na kalin vajza. Po dhe kjo kër u bo prinde. Edhe jeni, a keni pas në herë na i zangë në me veti? Normal, po, si qdo qef kena, po na nuk e lona kërkon më na hinë mes neve. Na problemet e tona i zgjidh me bashkë. Shtiu Laurit, shtiu. Problemet e tona... Ajo hina në mes. Ja, nuk pindajna qiftet, sepse unë e vërtet mu knaqët zemra kër i shot qiftet plumë të ra... Që shon Gilani? Mirë, vallaj, mirë është ka hecë për para, mirë është, nuk është edhe kështë. Ja ka njësë për në një. Ja ka njësë, si ka ndonë që dhomë, ja ka njësë për në një. Seriosisht? Po, ja kete për në një. A e kina hek pa më berë në ala? Edhe pak i kam e. A e kini vosë në atë? Moti. Vlean, ngam. Qka për në thu diçka që s'na ke thonë kur? Vallaj, nuk po di që ke thonë shfjallë shumë të mëdhaja. Bleonin kina me marrë edhe me një film bashkë që kina me lujtë. Po, qka Bleon, qka për në thu sot diçka që s'na ke thonë, se ke thonë kur para media? Ju kësha thonë që me pas dashni për njëni tjetër. E ke thonë që s'na? Po, jo nuk peti, jo që e kom thonë. Dure vetën sa ma shumë. Dheni tjertë. Normal që vetët se pa dosh vetën, s'ma më dosh. Ma mire du vetën teme sa i du gratë e huja. O, që shto? Po, vallaj, po. Njerë du të me dosh vetën, me respektu vetën, tani me menu për tjetër. Po, zotin ti e banana. Po, pak shatë. Jo, Pinokja jam. Qësh është jeta mu martu herët? Valla shumë a mirë. 20 veta? Valla shumë a mirë, për menimin ta më shumë a mirë. Seriosisht? Nëse e gjeni partner që e kisi shok tonen, është hala ma mirë. Unë e shpesher tham, kur ju shoh tash po folin pak ma serios, kur ju shoh në rrjetet sociale, është hera par live që na po pa, edhe kur ju shoh në rrjetet sociale tham o zot sa mirë këto dy e çojnë nën me veti. Normal fillimet nga me kur martesa e hershme pak ka probleme normal, po kena të kalu çdo probleme, kena thy çdo akull që kena pas në mes vetes se je e ri, na jena kur i kom pas 15 vjeç, 13 vjeç Laurita kur na po bashkë, na kanë shumë trina, kanë shumë fëmijë, na rrit bashkë. Ajo loke në baba jo t'ajo le, bashkë 13 vjetë, po 13 vjetë më i fëmije. Po është zoti 13 vjetë e gjithë e burrin. Sa që tash më duk në modha. Jo që ta jeni metër në zhjet.
Jo, qëta është serios. Nuk na kanë leju normala, mo e kanë po me kalimin e kohës që për me është që është të qishtë për. A jeni martu me dashë na kini ikë? Jo, vallaj, pa Veç fejes kena bo. kena bo. Jo, e me pranun familja. Po, pranun. Sovjeti ke pas kër e ke vënu nazën gjesht? 15. 15 A vjet? mo ta s'kam. Po, këshin dhe reqnet, 15 vjet qika u nazë, po du burë. U shumë më mos vërë. Po pasha zotin, me hotlogi ju kisha njekna për shpim vit ma për men burin. 13 vjet. Mo më bëse bashkë ta që rënë që këso s'ko për tyve. Ja, vallaj, unë i kom pas 17-15 vjet në usa kërna fejue, tani kër u bo fejesa ma ndryshun sene. Shka ka ndryshu në fejesën e juve? Po ka ndryshu se tani u dashke kishe obligime ma shumë normal. Cilat janë ato obligime që i ke pas për fejes? Se dosh me punue, dosh me majtë, se kërkosh sa monë robin. Ngam, qka ju ban këto mu kanë jo shembol edhe për qifte tjera? Qëra më një Qka kini ju që dikush tjetër se ka? na kena dashni, kena respekt me njëri tjetrin, i na rrit që na rritën, jo në kushtet mira, po i kena bo me kalimin e kohës, e kena zgat njëri tjetrin dorën, keti kena më rrije bashkë na të dët. Ju kësha thonë jep një dashni se cilë done njëri tjetrin, keni Do në pa interes pa në një tjetrin. interes, sa ma shumë dashni, sa ma shumë respekt që kjo është. Se ndicotit po këshyret veç parja, Interesi po kërret, këshyret, Qa ka ndryshu Bleoni që përsa o martu? Ju njajt, jo, valla. Ja, ka ndryshu dishka? Ja. Ja, ja, ka vllavi, disi ja. dalë posteqet. Ja, po se po. Vlavi jam se, po thëmë, para se mu martu i kom posh vesh ketë në gjithë, tash ketë mu kam botu më ngreje, vla. Seriosisht? Po, jo, nuk e Nga di. Bleon. Bleon, unë e sot ju kom prit me shumë gëzim të madh, pasha zotin se vërtet, unë jam ka. Kuella qika? Në shpet, Ju të kine edhe mom një qikë sa për njerëzit që se dine ka një 5 qikë vjeç. 5 vjet. Edhe janë të prit fëmijën e tjetër. Po, jo. Qysh kini mi alon djalit emrin? Luan. Luan? Po. Pa, ka lindi ideja mi alon djalit emrin Luan? Ua gruja se s'po lem e Pole, valla. S'po lem s'po vetëm të rrët të codit, po shka i të folër. Cëlla është dorata që ja keni bën njëri tjetrit për fund vit? Alo nuk ja kena bo, po menoj që kam ja bo e kështë dita, mo surpriz nuk mëna me kalëzue. Asëne. Cëllë është mesazhi juve për vitin 2026? Inshallah bo të halo ma mirë që u bo, nuk është edhe ka ka për E shka ba mirë, e shka prit më ba mirë, që shmin zirë këtë pytjet me medana. Po u bo mirë, nuk ka kesh kanë hypë rogat, jëmë bo e nuk Që janë që pas kanë hypa, Po, ty rogat. bone nesër ka me marrë rogët, tash inshallah me hypje. Jo, kanë hypë rogat, ka E hecë ku kanë hypë rogat? Gjdo Ka është. dytë. Cëllë është mesazhi që kemi ja dhënë gjithë njerëzve për vitin 2026? Jepni sa ma shumë dashni, respekt edhe sa ma shumë punë. Edhe pse vetë nuk punoj, po normal me punu sa ma Po shumë. ti ku me punu, ti çdo 3 vjet të vën ka një bebe. Ja, vlo, e ka marrë kje që si pekëshyri, po mirë sta zonë. Zotë, hajre, po. Mos, Qish? Ti havesh me syja, ka veni më të pru, me këshyre dhe ingjën shahadi. Kismet. E ka më në rrugët i se këna orë. Unë e thash që Gjilan gjit janë trollat, këtë vinë Prishtinë se Hekorodhës s'kan, autostradë nuk kanë, e na për ti këshyr kerët, na për këthesa, për që ata ke folë Jena që për shto. rejë të hija, vëllaj kash. Allah hile, am ka zonë diqka. A i kishe ndru Gjilanin me Prishtinën, Vallaj jo, se vend lindja e di se ti hupë në Prishtinë. Valla unë e po, Unë kom që Qene vetë gra, a i te po gra qka janë. Ma ka qytetin ka toni na kom po qytetën. E vërtet, a më ngam. A i te po që, a hupë, a e di Prishtinën kërejt? Ja, nuk e di vallaj ke. E, se hupë Gjilan gjitë se din. Për shka ti ki qef me jetu në Prishtinë? Së di, valla, veç më pëlqen veni shumë ma mirë. Do më duke se Edhe cili... spitalin e kinga. Ja, dhe Gjilan e kom gatë. Po më duke që këto i këshyrin punë të veta se cëllë. E pse Gjilani nuk i këshyrin, pun të huja? Ja, pun të huja. Të vetat valla si këshyrin, se tuja të kanë qenë. E pse pi ofendoni që ka të shumë njerës të Gjilanit? Unë një njerës Gjilan që janë shumë të mirë, i këshyrin pun të veta, janë doktora. Ja, nuk e... Ata po se po, ata këshyrin
doktores, pikëshur ke punë të veta, pikëshur ke pacienta. Po normal. Doktores ka punë tjera. Ja vha zemrën, e qka po thuni diçka që s'kini thonë kur? Ju pash edhe ma herët se thatë. Nuk po dim vallaj. Po dim, kesa në t'i kina thonë. Puthno, e letë kështu në dyjoja. Ja, se. Po qa fuhi, pra se puthë dhe t'ju shojnë dyjoja që ju e qoni që ka të shmjet. Ja, pasha zoti. O, na para Qysh me jas puthi jo, Na para publikit e që me mirë se na ma kështu kërsh. Bleon, kush ju ka nimu juve për ndërtimin e shtëpisë? Mas pari na ka nimu e publika bëni cen me giftin ma të vogël te de gifti ma i madh. Do me thonë, veç pak në alo, këto do me thonë të ka nimu njerëzit në rrjetet Po, sociale. në rrjetet sociale në TikTok, tani u konë sebeb që u bo që më ka njoftu e Fatmire Qica me një milioner se jemi Dubai, që është miliarder. Ua, viç pak, juve ju ka nimu se jemi Dubai. Si ke shifra. Po, ngam viç pak, kur jena të se jemi Dubai, edhe te Fatmire Qica, unë e tham janë dy persona që kanë zemrën shumë madhe, ku ka lidhje me bamirësi, me humanizëm, këto dy janë njerëz të parë. Fjallët janë pakta për ta. Në të njëtën hawker së një dalë, se unë e gëzoj për shkoki tina, se më Dubai e Tarzani vlajt, unë e gëzoj shpijen ku jenë asat. E falenderoj shumë, inshallah me të natë mirat, inshallah kosh një. A e ke pas jemi në Dubai të live? Jo. Unë e kom pavish në rrjetet sociale, ka ardhëm ka gjujt një herë, edhe vërtet është një njëri që ka zemrën. Inshallah ma bje zoti me atë knatësi me po e me takue një herë bile, këtë jetë një herë me po e. E Fatmirin e ke pa live? Po, Fatmirin më koni drizove, kom po dhe grupit Kumanovës, jam fantastik. Lëm na, lëm kjo tokë që ka linda si burra, a si trima. Edhe Fatmiri e ka zemrën shumë të madhe. O valloj, është zemra huje. Zemra huj. Qëfar ju kishe thonë sot prej Kosova Infos, prej sheshit Prishtinës, gjithë atyve njerëzve që ju kanë ndihmu për shtëpi? Ajo është një njeri me zemër të madhe, fjallët janë pakta, s'munësh me përshkrue far zemre ka aj. Aje ka një, shumë e ka zemrën e mirë, inshallah. Se jemi Dubai. Po, se jemi Dubai, aj nuk ka fjallë. Inshallah, unë e takoj edhe kam shqef me intervistu, edhe pse jo me shetit edhe në përsheshen e Prishtinës, sepse se jemi Dubai prej vitit tjetër, shkurtit na vjen me një TikTok, si lloj TikToki gërgër, një aplikacion i ri, po vjen në Kosovë, e kështu që njerëz rrini me neve se për ma shumë gjana ju flasim ma gjënsisht për herën tjetër. Rrini me neve aty ku e bukra ka një emër, a emër rinë na Kosova Info.